Dari me miltemi, kam derin t'ju përshëndes në emër të misionit diplomatik Paqe dhe Zhvillim dhe të partnerve të ti ndërkombëtar amerikan, partner të akredituar në Kombet e Bashkuara, në NATO e në shumë struktura të tjera, Paqe bërëse, Paqe ruajtëse. Misioni diplomatik Paqe dhe Zhvillim është një histori e gjatë, e mrekullueshme, është përvoja e misionarëve të paqes shumë vite, e sakrificave të tyre, është përvoj edhe atyre misionarëve të paqes të cilën kanë sakrifikuar edhe jetën për kauzat e paqes. Pra është një mision i ngritur mbi gjak dhe djers dhe sakrifica të misionarëve të paqes. E pikërisht për këtë arsye, ne gjithmonë mundohemi e përzgjedhim figura misionarësh paqe, misionar që ne i quajmë misionar të lindur, ne veç i trajnojmë, i përzgjedhim dhe i vëmë në shërbim të paqes, nga të gjitha llojet e strukturave të shoqërisë civile, të politikës, të artit, kulturës, e tjera. Nga të gjitha kombet. Sot kemi përballë figurën e një nëne. Nëna, sipas librave të shenjtë, është figura më e ndritur dhe pikërisht siç theksohet në Kur'an dhe në Bibël, nga Zoti nën këmbët e saj ndodhet parajsa. Pra, pasardhësit e gjejnë parajsën te këmbët e nënës me sjelljen e tyre. Por edhe nëna është një figurë misionare paqe, sakrifikon. Por jo të gjitha nënat janë një lloj. Një nga shkrimtarët e mëdhenj amerikan, me që ne jemi mision amerikan, ka marrë në një nga tregimet e tij më të famshme dy modele nënash. Ka marrë modelin e nënës shqiptare Rozafës, e cila u sakrifikua për interesa politikaje të korave të shkuara në themelet e Kalas Rozafatit në Shkodër. Megjithatë ajo pranoi të sakrifikohej, por u vuri një kusht sakrifiktorëve të saj. Dua të më lini një rëndor jashtë, një ringjir jashtë dhe një rën këmbë jashtë me qëllim që të tund djepin e fëmijës sim, ta mëkoj fëmijën tim dhe të jem nëna e devotshme edhe pas sakrificës. E të tilla nëna Shqipëria ka plot. Një nënë e tillë për mua është sot edhe Amerika Thanza. Konceptet për nënat janë të ndryshme, por unë ushqej besimin tek Zoti dhe them që ka nëna që janë misionare të Zotit, ka dhe nëna si ato nëna që i lën rrugë me fëmijët, i abortojnë fëmijët, i shesin fëmijët dhe janë nëna të programeve satanike. Ne, nga përvoja e misionit tonë, kemi plot figura nënash që i bëjnë nderë kombit tonë. Dhe të tilla nëna janë jo vetëm pjesë e shoqërisë civile, por janë themeli i shoqërisë civile. Ato janë pjesë e sjelljes në jetë të brezit arshëm, janë edukatorët e para të këtyre brezave dhe kanë përgjegjësi në jetë atë që kanë edhe shkollat, ka arsimi publik i një shteti. Konkretisht, nëna Mrika Thanza, fatkeqësisht dikur ju aksidentua burri, e humbi bashkëshortin. Dhe
Arriti e vedme quattro famiglie, tre vai a dare un diale, sotto tu vai a dare diale e cano, stete di Bashkura, d'America, per scolim, ve. Vai a dire, e ca, na Cipri, do che scoluar, per salire in università, pra, nei coach, chemi tablon, e non ave. Që shpesh i nxjerrin fëmijët buzrrugve e lypin nëpërmjet fëmijëve, kemi një nën që unë për vete e quaj nën heroin pavarësisht nga këndvështrimet e ndryshme, që i ka rritur, i ka nxjerr në jetë ata fëmijë dhe i ka bërë fëmijë të denjë që të jenë jo vetëm të denjë për komin shqiptar Shqipërinë, por edhe në vendet konkretisht në Shtetet e Bashkuara, në New York ku i ka sot, janë fëmijë model. Atëre do të thotë që kjo nën është vërtet modeli i nënave që ne evidentojmë, është një nën që të frymëzon me punën e saj dhe mbi të gjitha është figura atyre nënave heroina pavarësisht nga mundësitë pakta që mund të kenë jetë, pra është një model nëne që duhet marrë për shembull. Dhe pikërisht për këtë së bashku me partnerët të ndërkombëtar, ne sot e titullojmë misionare paqe dhe ambasadore nderi e strukturave tona. Faleminderit. Para se të kalojmë në ceremoni, do të desha, nëse dëshiron mikja e saj, Lina, të thotë diçka, nëse dëshiron gjithmonë. Dy fjalë. Atëherë, këto apo këto? Pos, jeni miket ngushta me sa di. Atëherë, faleminderit zoti governator për ftesën që mbërë. Faleminderit gjithve, jam shumë e lumtur që marrë pjesën të ceremonitë të kësaj shoqës dhe mikës time. Gjithmonë nërgjësimi njërë ju vjen mbi bazën e informacionit që ka. Kur informacione këtë plot për një person, atëherë mungën vetëm në rëgjësimin e se unë nuk do të them vërtetën. Unë nuk duhet zgjatëm se them për zonjën Thanza kam shumë. Unë duhet vetëm shkurt se i përmledhit gjitha zote shefki për para. Atëherë, si që mërë të vesh, kjo është një nan, jashtë zakonisht e përkushtume, një nan heroin, një nën model, jo vetëm në rritjen dhe edukimin e fëmijëve, se deri tani fola për nën, pa është dhe një grua shumë e fortë, dhe një grua që jep shoqërisë, dhe një grua që të puna vetë, sidomos që ka mbetur me mbresa të paharrueshme që nuk do t'i harroj asnjëherë gjatë Covidit, se zonja në fjalë punon shëndetësi, në Covid, ku të gjithë dhe unë vetë, personalisht i kam thënë disa herë, kujdes vajzë, fëmija nuk kanë as baban, dhe të mesin se ishte shumë e frikshme Covidi, dhe të mesin pritëzët dhe pa nën, që banë këshu, kja është gjetur shpi, duke u shërbyt gjithësmonë, që është një gja, që nuk e besoj që mund të kemë banë gjithë njërzit tjerë nga friga që kishin për jetën e tyre. Gjithashtu, kjo dhe unë bashkë marrim pjesën në shëqatën mërgjimtari 2022 me zanë në sajtë Amel, me pak nima që kena, aqë që mirë ju shërben, aqë që bukur këshillan, aqë që mirë sillet me gjithë njerëzit, sa si kjo duhet ketë ma shumë Shqipëria, mund ketë ma shumë parlamenti, mund ketë ashtë një femër e rallë që urej të njohin të gjithë njerëzit si që një hon e si që një gjithë shkoldra. Shumë faleminderit të ndërruar Lina, si të që dëgjuat edhe nga mikja e saj, që është për vete një zonjë ndërruar, një nën e mrekullueshme aty në Shkodër, po dhe një aktiviste shoqërisë civile, gjithashtu edhe një administratore e mirë në bashkinë e Shkodrës, ekonomiste, pra, si tu është e plotsoj, pa ka shumë portretin dhe figurën e kësaj nën e model, që është edhe një zonjë, një grua e fortë,
është gjithashtu edhe një punojse e shëndetësisë publike që ka dhënë vërtet prova si punojse e sakrifikuar, më që nuk përton të sakrifikojë edhe jetën për shëndetin publik. Kështu që them që është vërtet një përzgjedhje e duhur e një modeli nëne që është modeli i misionarit paqes, jo shëmbull vetëm për Shqipërinë, por edhe më gjerë, me punën, sakrificat dhe jetën e saj, si dhe familjes saj. Para se të kalojmë ceremoni, kam dëshirë që edhe generali Ded Prenga të thotë dy fjalë. Unë përshëndes miqë ta në ratë të parë, guvernatorin që organizon evente kaq të rëndësishme me ekipin e ti, natyrisht dhe zonja, zonjushat dhe vëllezërit tanë që vinë po prapë nga largë. Nuk është e lehtë, do thosha është relativisht e vështirë, që kur vlerësohen njerëz të tillë të sakrificës, të përkushtimit, jo vetëm ndaj familjes, që mbajnë atë 50% e barrës në familje, por nga një herë ndodhë që ai 50% i bashk udhëtarit e jetës të lenë jashtë çdo lloj vullneti e dëshire, por thjesht dhe vetëm ato përcaktimet e perëndisë dhe të natyrës, atëherë 100% nuk e kemi provuar, e provoshim sa më pak çifte nëna apo baballar, por kur e provon dhe këtë 100% e justifikon në mënyrën më të mirësisht zonja Thanza, fatit i është bindur, por fatin e ka orientuar dhe ka bërë vend të jashtëzakonshëm, siç dhe mikja dhe kolegja e saj e përmendi në mënyrë të përkryer, do thosha e do të uroja që të kishte sa më shumë zonja të tilla që flasin jo vetëm me fjalë, por mbi gjitha flet puna, për kushtimi dhe sakrifica që bëjnë për familjen, për të afrit dhe mbi gjitha për shoqërinë. Mua më vjen mirë dhe ndjehem vërtet i emocionuar që gjendem në këtë ceremoni që vlerësohet si rall. Kam parë deri tani nga pjesëmarrjet e mia që kam qenë në këtë institucion amerikan, do thosha, por që shërben në Ballkanin e Trazuar për paqe, që është fjala e shumë folur, por dhe të gjithë do ta dëshironim aq më tepër në këtë kohë të trazuara, veçanërisht që nga 24 shkurti i vitit kaluar, kur konflikti në Ukrainë u bë real dhe po vazhdon për një kohë relativisht gjatë, dhe asnjë parashikues nuk mund të thotë se kur ai do të përfundojë. Pra, jetojmë në një periudhë të frikshme konfliktesh, duke arritur deri tek ato të cilat ne kemi vështirë të kontrollojmë, që janë luftrat asimetrike dhe ndërhyrjet e ndryshme dhe sulmet kibernetike, të cilat tashmë janë të padukshme, por mund të bëjnë dëmë kolosale. Dhe guvernatori dhe kushdo që e ka sugjeruar zonjën Thanza ka sjell një personalitet të spikatur, të një nënë të mrekullueshme dhe të përkushtuar, të sakrificës, por që këtë përkushtim dhe sakrificë e ka përdorur si rrall kush edhe për njerëzit në nevojë gjatë kohës së Covidit, ku ne ishte një element tjetër ku doli në pa vërtet ai betimi i famshëm i Hipokratit, që fatkeqësisht janë rrallë ata që e zbatojnë me paq me kaq përkushtim. Duke qenë disi edhe në pozita relativisht të vështira, po të marrim dhe të referohemi mentalitetit të shqiptarit, që mundet edhe të dëgjosh kalimte edhe në një fjalë, që si kjo zonjë pa mbështetje
dhe në kushte relativisht të vështira arrin të gjendet njerëzve nevojë pa menduar për çfarë të tjerët mund të thonë, duke rrezikuar, siç e tha edhe mikja vet Lina, jetën e saj dhe përdan drejtën përpara këtyre vështirësive apo si mund të themi gjëmave që vijnë e kanë ardhur në periudha të ndryshme historike, për jo vetëm për ne, por edhe popujt e tjerë, janë të frikshme dhe aty trimëria çosh del në plan të dytë e asnjëri nuk është kaq trimësat. Kështu që unë do doja ta uroja nga zemra personalisht zonjën Thanza për këtë vlerësim që i jepet dhe leti shërbej jo vetëm për zonjën Thanza, por për zonjat dhe zonjushet e tjera, për gratë dhe vajzat shqiptare, si një motivacion që edhe kur je në vështërsi e në sakrifica, për balë vështërsive të pa numërta, do dhe mund t'ja dalësh, edhe mund të ringriesh, e mund të ecësh përpara për të edukuar jo vetëm fëmijët e saj, e familjen për çan për të marrë barrën përgjegjësisë për familjen, por mund të bësh shembull frymëzimi edhe për gratë dhe vajzat të tjera. Kështu që uroj që të ketë sa më shumë dhe të jetë një shembull frymëzimi dhe ky motivacion që guvernatori Shefi Hysa me ekipin e tij e kanë bërë vlerësim dhe me atë që e ka sugjeruar, do doja ti shërbente edhe zonjës Thanca si një motivacion për të ecur më tutje, për të mos u ndalur përballë vështirësive, për të mos u penguar nga ato të cilat koha mund t'i sjellë dhe për t'i kaluar e për të sfiduar vetveten me ato që do të bëj dhe do të ketë përpara. Unë ju uroj vetëm suksese, ta gëzoj dhe faqebardh në këtë vlerësim dhe në gjithë jetën tënde. Rrofsh e qofsh jetë gjatë dhe gëzofsh me gjithë tavet tuaja, në veçanti me fëmijët tuaj nga Amerika deri në Shqipëri. Suksese ndërkohë. Faleminderit general. Atëre, kalojmë ceremoni. Së pari, para se të vazhdojmë me ceremoninë, desha të falenderoj të pranishmit, të cilët janë pjesë e misionit tonë, por sidoqoftë edhe ata sakrifikojnë kohën e tyre për pjesëmarrje në këto ceremoni dhe meritojnë një falënderim. Dhe unë falenderoj në radhë parë Zotin që i kemi pjesë tonë, kryepeshkopin Gino Kolika, mikun tonë, një figurë e shkëlqyer e besimit në Zotë, një udhëheqës shpirtëror, i cili ka ardhur nga Gjermania, pikrisht për të qenë pjesë, jo vetëm e misionit tonë, por për të marrë pjesë edhe në këtë ceremonin e sotme, për të respektuar këtë nën shqiptare. Falenderoj në veçantë ti, mikën tonë deputeten Lindita Buxheli, misionare pashe, një figurë e politikës sonë, një modeli ri i politikës, një zonjë e nderuar, një grua e fort, një model i politikanes lushnjës dhe fierit, nga më të votuarit në atë zonë, por dhe me një respekt të veçantë nga elektorati, por jo vetëm nga elektorati, do tosha nga e gjithë pjesa e popullsisë së këtyre zonës. Falënderim të veçantë kam edhe për mikun ton Amit Ismaili, ambasadori ynë, përfaqësues ynë në Berlin, Gjermani, një personalitet i rrallë i jo vetëm i shoqërisë civile, por i biznesit publik në radhë parë, po edhe i marrëdhënieve ndër qeveritare të biznesit me qeverinë gjermane, të biznesit me qeverinë shqiptare, të biznesit me qeverinë e Maqedonisë Veriut, sepse me origjinë është nga Tetova, por është tashmë një shtetas model në Gjermani, një aktivist model i shoqërisë civile, një aktivist humanitar, e nuk kanë të sosur cilësitë e tij, prandaj ne mburremi me të. Generali Det Prenga, i cili e dëgjuat, e vlerësuat vetë nga fjalët e arta që tha për misionaren Mrika Thanza, në krah kam profesoreshën Keti Sula, i gjithmonë një profesor modele gjuhë shqipe, e gjithmonë e gjendur, e respektuar për veten, për studentët e saj, për komunitetin dhe veçanërisht misionare paqe e denjë. Dhe gjithashtu edhe miku i ardhur, miku i Gjinos i ardhur nga Gjermania, Stefani, një personalitet që është edhe i fushës biznes publik, por edhe një aktivist humanitar në Gjermani e më gjerë. Ju falim derit
që ju kemi midis nesh, falenderoj Zotin që ju kemi juve dhe na orientoni me punën djersën sakrificat tuaja për të bërë punë edhe më të mira. Atëherë kalojmë në ceremoninë. Ftoj deputeten Lindita Bugjeli, misionare pace, për t'i dorëzuar formatin zyrtar të diplomës, si dhe letrën e falënderimit që del nga institucionet tona. Deputete? Ne po të lezojmë? Mund të lejoj të fjalë. Ah, mirë. Së pari, unë doja t'i uroja mirëseardhjen zonjës, të thosha heroin me plot kuptimin e fjalës, që ne sot në familjet tona, burre, grua, e kemi të vështirë të dalim ban dy fëmijëve dhe kur dëgjoja, unë sinqerisht jam rëngjethur se çfarë ka bërë kjo zonjë duke rritur e vetme dhe për më tepër duke rritur majat fëmijët e saj. Nuk ka kënaqësi më të madhe për një prind kur shikojmë fëmijët të kapin majat e ecin në jetë. Unë doja të bëja një falenderim për të pranishmit të gjithë misionarët, në veçanti për guvernatorin, Shefkiun, është zotësi e ti që ka përzgjedhur në këtë familje të madhe, do të thosha, veç familjes biologjike, ne kemi këtë familjen tonë të madhe të misionarëve të paqes, ka ditë të përzgjedh njërës vërtet me zëmër të madhe. Unë do të thosha në qovë se këta njërës, se tani janë pjesë e politikës, do t'ishin aty në politikë, do t'i bënin një nderë jashtëzakonisht të madhë politikës. Ndoja të falenderoja generalin, që e kam thënë dhe erë të tjera, ka qënë pjesë kur unë ka marë titullin e misionarit paqes, me radhë të gjithë Shefkiun, Belën. Mes nesh, doja t'i thosha zonjes, kemi misionar vërtet me zëmër të madhe, Orestin, Klodin, e të gjithë me radhë që vërtet babamondin, Gjinon, Amitin, i bëjnë derë vërtet këti misioni dhe vërtet i japin gjallëri dhe shpres njërzve në këto ditë të vështira kur gjise cili ka nevoj për pache. Edhe njerë uroj mirë se ardhjen, shëndet fëmive, kokën lartë krenare për ata fëmi, jetë shëndet familjes tuaj. Misere. Faleminderit deputete, si gjithmonë e nderuar me fjalën tuaj lartë, atëherë, dorëzojmë edhe diplomën formatin protokollar, ftoj mikun ton të rallë të ardhur nga larë nga Gjermania, kryepeshkopin Gino Kolika, të shia bitur. Gino. E prima di dare, il presidente darà, tutti e due lo consegneremo alla signora, volevo chiarire una cosa. Po për para se sa ne t'i japim diplomën në zonjës Flanca, pa tjetër rëdoja, pa tjetër vësëroja diçka. Molte persone mi hanno visto sempre in giro anche con altre organizzazioni, ma anche con la Diplomati Missione per Pace e Prosperità, e mi fanno sempre delle domande. Shumë njerëz më shofin në rrugë, pa tjetër edhe me organizata tjera, edhe me Diplomatik Mission, apo me organizata të tjera botërore, më shofin në rrugë, tek sa eci, dhe që marrë pjesë në misionet të ndryshme humanitare dhe më bëjnë gjithmonë të njëjtën pyetje. Che cosa fate per la pace? Questa è la prima domanda. Cosa fate? Çfarë bëni për paqen realisht? Vi scambiate i certificati e ve li date a vicenda tra onorevoli e generali? Ndani certifikata, o a jepi një këtë t'inti ndajnë generalit, apo njërzit e ndëruar, si deputet, apo politikan? Oggi sono lieto di dare anche a queste persone una risposta. E sot me krenarie them që janë gati t'ju japë përgjigje atyre njërzit që më kanë pyetur. Il nostro governatore non dà l'onoranza di titoli solo a generali, ad onorevoli, a arcivescovi. Dhe bashkëpunëtori im, guvernatori doktor Shefky Hyesa, nuk u jep certifikata vetëm miqve, vetëm personaliteteve si general, ministra, deputet apo biznesmen. Ma lì dentro c'è un lavoro di ricerca molto attentata. Brenda këtij vlerësimi është një punë kërkimore mjaft e personalizuar. Lui cerca le persone, così come la signora, che talvolta anche nella famiglia
è morto il marito, ha guadagnato dei figli e ancora lei fa del bene. Ai kërkon vërtet njerëz si zonja, e të cilës i ka vdekur burrin, ka rritur e vet me 4 fëmijë dhe vazhdon të jap shoqërisë atë që ka më të mirën e vet. Questo certificato non ha nessun valore. Patjetër që kjo certifikat nuk ka asnjë vlerë. Ma ha un valore morale. Po ka një vlerë morale mjaft të madhe. Perché la pace nasce dalle famiglie. Sepse paqja lind në familja. E noi cerchiamo, il governatore sta cercando in tutto il mondo tutte queste persone per metterle assieme. E governatori bashkë me gjithë grupin po bën të mundur që të gjithë këto njerëz që punojnë për paqe të vër bashkë. Vi pensate se nel mondo facciamo come si dice, il riscaldamento solo in un paese, non potremmo riscaldare tutto il mondo. Nëse ne ngrohim një qytet në botë, fjala vjen ose një shtet të botës, patjetër që mund ta bëjmë, por nuk mund ta ngrohim gjithë botën. Ma dobbiamo accendere in tutti i paesi del mondo il fuoco dell'amore. Por duhet të ndezim zjarret e dashurisë në gjitha vendet e botës. E queste persone che lui ha scelto. Dhe këto persona që guvernatori zgjat. Un onorevole che non ho mai visto che sta in mezzo alla gente così. Një deputet e kaq të përulur që të rri kështu mes njerëzve, për shembull. Un generale che fa parte della sicurezza dell'Albania, faceva parte, che si è occupato da te, che qui in mezzo a noi e ascolta. Një general i vlerësuar që ka qenë pjesë më e lartë e sigurisë tonë kombëtare, gjithashtu dhe pjesë e shtetit shqiptar, dhe jeton dhe bashkon ndan mendimet me ne, njerëzit e thjesht. E così come gli tutti che sono qui sono dei fuochi. Dhe të gjithë që jemi këtu vërtet jemi zjarra. E adesso tu fai parte di questo fuoco. E ti tashmë bën pjesë në këtë zjarr të madh. Faleminderit. Grazie. Mendoj se Mrika do na thot diçka. Mirë se u gjej herë gjithëve. Ne jemi shumë e lumtur që jeni pjesë edhe jam pjesë e juaja. Faleminderit zotit guvernator Shefki Hysa që më ke bërë pjesë e këtij emisioni kaq humane me zemër të madhe. Faleminderit Belma që më pritën këtë zyre me shumë buzëqeshje. Thjeshtësia e ka shpinë tek femrat e mbi të gjitha tek femrat heroina shqiptare. Nga njëherë nuk kena nevoj për njerëz me strelat në dorë, për kena njerëz që të na gjinin pranë edhe të jenë afër me nevojat tona edhe të kenë prekën me hallet tona. Projektet e mia janë ato nana heroina, ato gratë divorcume që janë simbol i forcë në familje, në shoqëri që ndarcojnë vetë veten dhe për të arritë, për të qu amanetin aty ku kanë lënë bashortët e tyre. Gjithë jetën jam mundu me pas pikë dopë, kam pas durimin dhe sinceriteti ka kënë baza dhe zdo gjaje. Këtë sakrificë javë dedikojë fëmijëve të mi, sepse ndihem nëna moj lumë të rëndë botë, sepse pikë sportë kam rritë 4 fëmijë pa vese, që është gjëja më rëndësishme. Javë dedikojë edhe këtë qmim ogjëve të mi që më kanë rritë, që sëtë nuk jetojnë, unë jam rritë pa babë, pa nënë, edhe javë dedikojë edhe atyne, edhe vjerës teme që ka rritë 7 jetima, jam dedikoj edhe ndoj këtë qmim bashkë me ta, se pol aty në jam këtë të në mu, edhe jam shumë e vetëdijshme se Zoti ekziston, sa ai burri jam atje lartë, ashtë e angjëlli mbrojtës i fëmijëve të mi, edhe më bashkë me ta. Më shumë pasëm vërve, edhe ndim shumë e lomë të këtën mes ju. Unë zdo shgënje asë e nga onë. Ju përqafoj të gjithë. Faleminderit. Faleminderit edhe sukses e Mrika. Duhet marrësh përgjegjësi të madhe. Tashmë që more këtë të copën letër në dukje, si që tha edhe Gjinua, kryepeshkopi im, por duhet kuptosh një gjë që kjo copë letër
ose këto 2-3 copa letre janë letër e mbrujtur me gjak, lot, djers, sakrifica të shumë brezave të misionarëve të paqes. Në këtë copë letër ka pjesë edhe shpirti i madh i Mahatma Gandhit, njeriu që çliroi Indinë e Madhe, Pakistanin dhe i dha shembull botës se si çlirohet me paqe. Po ka pjesë edhe Martin Luther Kingu, që dha jetën për sakrificat e botës me ngjyrë. Ka pjesë edhe Nën Tereza Jon e Madhe, që e ka emrin e madh nga India e Largët, në Afrikë, në Amerikë dhe në gjithë botën, si një zonjë shenjtore e respektuar, një model i një gruaje të fortë shqiptare në atë parë. Kështu që duhet marrë shembull edhe nga modelet e përkryera që ne i kemi midis nesh sot, si Lindita Buxhelli, si Amiti, si Gjinua, Emerald, si Generali Profesoresha, Emerald, Emerald, figurat të tjera të ndritura që ka kjo mision. Pra, në këtë copë letër, ka sakrificë, djers, mund dhe gjak, të gjithve. Është edhe sakrifica e Linditës, është edhe sakrifica e vajzës tonë më të re, Gabrielës, e Edit, po së shpeti edhe Linës, ndoshta e kështu me radhë e me radhë. Pra, ke përgjësit mave jam... dhe jenë në vëzhgim nga shpirtrat e gjigantëve misionar paqe. Qof një dorë, gjatë gjithë këtë në viteve, unë jam mirënjohës pa fëmë. Gjithë dhe. Faleminderit. Faleminderit.